Duke si Romeo i ka marrëdhënie shumë të mira me prindrit e Heidit, ka qenë Heidi ajo që ka publikuar së fundmi një video në rrjetet sociale në Instagram ku shihet me familjen e saj, ndërsa në këtë pjesë të videos shihet Romeo që diskuton me babain e Heidit. Romeo vesh ajo është duke nga ekrani pas përfundimit të Big Brother VIP. Aktori i njohur nuk mori pjesë në festën dhe as në dy takimet e post Big Brother. Kalova presion dhe më duk sikur po humbisja veten. Më desh të kaloj akoma me familjen dhe Heidin, tha ai. Gjithashtu foli për romancën me Heidi Bacin, u pyet për planet për martesë. Ne ndoshta edhe jemi celebruar dhe se di njeriu është Romeo, më pastoi martesa do të vi, por nuk ka kuptuar tim ta themi tani se kur do të vi propozimi. Patjetër kemi plane, shumë shpejt besoj. Gjithashtu te Heidi i ka pasur të paktë intervista dhe ajo ka zgjedhur që të shijoj pushimet së bashku me partnerin e saj Romeon, por në fund finalistja e Big Brother VIP ka thyer heshtjen duke zbuluar se si po shkon raporti i saj me aktorin e humorit, si dhe planet për në shtator. Brenda shtëpisë së Big Brother VIP 3, Romeo vesh edhe Heidi Bacin nisën një romancë dashurie, e cila duket se po ecën mirë edhe jashtë. E pyetur për dashurinë, Heidi nuk ngurron të na tregojë se është shumë e dashuruar dhe se dy ata nuk ndahen dot nga njëri tjetri.